Greta Këtëshqetësim dhe i thash, zonja Kumbaro duhet të qaronte të gjithë opinionin publik se si është shëndruar nga një ministre e mjedisit në një ministre të ndërtimit, që ka fokusin e vetë se si të ndërtojnë zonat e mbrojtura dhe jo të mbroj mjedisin e zonave të mbrojtura. Sepse asnjë shqiptar sot nuk e kupton dot, por si mbrohet mjedisi dhe si favorizohet mjedisi, duke hedhur beton. Qartë, e kam pyetur zonjën Kumbaro dhe tha, dakord, Mirela, ne kemi 5% territorit zonë të mbrojtur, ndoshta edhe më shumë. Kemi ruajtur Vjosën, që është lumi i egër i fundit në Europë, por edhe do t'i zhvillojmë këto zona. Mi tha dhe mua këto dhe ja kundërshtova se e dija që do thoshte se të njëten kaset ka. Kjo është pika e vogël e Mirela Kumbaros, po ta mbani mend, në Butrin, ka hequr zonën e mbrojtur, ka hequr 600 hektar nga zona buffer zone, që e kundërshton edhe UNESCO, dhe sot janë komplekse vilash. Tani këto komplekse vilash, si e ndimojnë këto mjedisin dhe si e ndimojnë këto turizmin? Se kjo do jetë vila private e dikujt, që do vej do bëj plajsh, nga plajshin publik do ta bëj plajshin privat atje ku janë perlat e Shqipëris, dhe si e ndimojnë kjo turizmin, se unë nuk e kuptoj. Le më mjedisin se dalohet qartësish dëmi. Dhe zonja Kumbaro këtë model ka. Këtë model e ka për zonat e mbrojtura. Nuk dha asnjë përgjigje, nuk dha asnjë përgjigje. Mori shembull pikërisht Vjosën dhe tek Vjosa e kundërshtova me fakte që vetëm Shqipëri ka ndodhur që të marrë mbrojtje vetëm rrjedha e lumit 13.000 hektar dhe nuk merr mbrojtje delta e lumit Vjosa. Dhe këtë mbrojtje që i kanë dhënë Vjosës po e shkatrojnë sepse një deg të tij lumin Shushica, sot do ta devijojnë për ta çuar për ujë për oligarkë. Çfarë rrezikon ky ligj? Çfarë na rrezikon për zonat e mbrojtura? Me dy perspektivë. Me dy fjali Mirela rrezikon që mos kemi më zonat mbrojtura. Mund të ndërtohet kudo zonat mbrojtura. Zonat e mbrojtura do të mbyllen me pika të vogla si këto, pra me resorte vilash apo hotelesh pesyje ekselente siç i quajnë këto, që ne fëmijëve tan, nipërve tan, mos ju lëm trashëgim një lagun, një liqen, Karavastan, Divjakën, Butrin, Tinartën, po t'ju lëm hotelin aty, vilën aty, resortin aty. Pra praktikisht ti kthej në sheshe ndërtimi dhe në beton. Mund të jetë shumë e mirë për atë që do ta marri, sepse do marrë një tokë publike falas, por nuk është e mirë as për ne dhe as për brezat e ardhshme në Shqipëri. Grupet e interesit që janë për mbrojtjen e territorit thanë që është një kapitull shumë i rëndësishëm i Bashkimit Evropian pikërisht për këtë. Mendoni që mund të jetë një armë e sigurt apo një kartë që mund të luhet për të bërë sprapsjen e ligjit, kthimin e tij? Mendoni që është një regulator ky apo bllokues, le të themi? E para unë mendoj që në progres raportin e Shqipërisë kjo do të jetë një nga temat që do të tërhiqet vëmendja Shqipërisë. E dyta, ka reaguar delegacioni i Bashkimit Evropian dhe Edi Rama i ka thënë që në shekullin e 18 edhe Europa ka ndërtuar në zonat e mbrojtura. Po në Europa ka bërë dhe luftra botërore, Gjermania me Francë, nuk të thotë që ne të shkojmë tani me F-100 dhe të bëjmë luftra, sepse kohët kanë avancuar dhe ka tjera modele Europa dhe tjera standarde që duhet arrish për të antarësuar dhe nuk merret modeli me shekullin e 18 apo me shekullin e 17. Për shkakun ne kemi firmosur dhe marrëveshjen e stabilizim asociimit. Në 1908 të kësaj marrëveshje që e kemi detyrim tashmë flitet për degradimin mjedisor. Pra ne duhet të garantojmë që mos të ketë degradim mjedisor. Ky ligj bën të kundërtën. Ky ligj bën degradimin mjedisor sepse shkatron florën, faunën e zonës së mbrojtur. E qartë. Ju do të qëndroni deri në fund, me sa duket, sepse unë do ta çojmë në gjykatën kushtetuese. Unë jam duke përgatitur padinë për gjykatën kushtetuese bashkë me avokatët. Besoj se në gjykatën kushtetuese ne do të argumentojmë shkeljet e kushtetutës dhe shkeljet që lidhen me marrëveshjen e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Është e rëndësishme të kuptohet që nuk është çështje politike, nuk është çështje ideologjike, nuk ka një ideologji të majtë apo djathtë të zonat e mbrojtura. Nuk ka që ajrin e merr të ndryshëm ai që është demokrat edhe të ndryshëm ai që është socialist apo detin e shfrytëzon. Është një çështje kombëtare dhe është një çështje për mjedisin që lidhet drejt për drejt dhe me shëndetin tonë.